Incidenti i rënë në ashensor i cili i mori jetën një nënë e 30 vjeçare nuk është i vetmi në kryeqytet. Serfiksit në Tiranë marrin 3 deri në 4 telefonata në ditë, të cilët kërkojnë ndihmë për problemet me ashensorët e pallateve. Serfiksit asistojnë dhe ndërhyjnë në raste të bllokimit të gabinave të ashensorëve në zona të ndryshme të Tiranës. Vetëm në 20 ditët e pare të janarit, shërbimi i Serfikës i Tiranës ka asistuar në 134 emergjenca të ndryshme. Sipas komandantit të rajonit numër 3 të Zerfikësve në Tiranë, Arben Cara, pikat më problematike në kryeqytet mbeten pallatet brenda UNAZ-s, por edhe zona e freskut ku ndodhi tragjedia e së premtes. Sipas tij, shkak për problemet me ashensorët, luhatjet e tensionit si dhe mosmirëmbajtja e tyre. Problematikat më të mëdha janë në zonë brenda UNAZ-s dhe në zonat e ndërtimit që së fundmi kemi zonën e freskut dhe zonën e UNAZ-s së re. O kryesisht është ikja e energjisë elektrike që mbetën. Në shumicën e rasteve nuk mirëmbahen nga vetë banorët ashensorët. Cara jep edhe disa këshilla për qytetarët të cilët në rast emergjence kapen nga paniku dhe shtypin të gjithë butonat e ashensorit, duke e bllokuar atë. I vetmi buton që duhet shtypur është ai i alarmit. Atëherë një qytetar, nëse ngelet brenda ashensorit, është e nevojshme që ai në radhë të parë të ruajë qetësinë, të mos shtyp gjithë butonat e panelit të ashensorit dhe të shtyp vetëm butonin e alarmit dhe në moment që njoftoi shërbimi Zerfiks në numrin 128. Zerfiksi i tërheq vëmendjen edhe për faktin që daljet e pallateve për në terrac duhet të jenë të aksesueshme nga të gjithë banorët dhe jo të mbyllura me çelës, pasi në rastin një zjarri, i gjithë pallati rrezikon të asfiksohet. Gjë rastin që të bëjë një thirrje gjithë qytetarëve që kanë bler hyrjet në katet e fundit të pallateve, që të mos i bllokojnë bagjat e tyre, pasi ata janë për të gjithë banorët, janë për një rast emergjence dhe në rast se do konstatohet do ketë masa administrative deri në ndjekjen penale të tyre nëse do të konstatohen mbyllja e bagjave. Pasi kjo na shkakton dhe na ka krijuar shumë herë raste dhe vështirësi në ndërhyrje në rastet e zjarreve pra. Me gjithë ndihmën që japin në raste zjarresh apo emergjencash të tjera, Zerfiksit vjen shpesh në shënjestrën e kritikave dhe akuzave të personave të dëmtuar. Gjithmonë ka pretendime se Zerfiksit mbrin me vonesë, por komandanti Cara sqaron se shkak për vonesat nuk është mungesa e gatishmërisë së shërbimit Zerfikës, por rrugët e ngushta dhe parkimet e gabuara të automjeteve. Trafiku, rrugët e ngushta, parkingu vende pa vend i qytetarëve që lënë makinat, pra kjo vështërson dhe punën tonë.